70% e ligjeve që do të thotë se 2/3 e ligjeve janë sjellur me procedurë të shkurtuar për një periudhë 2 muajshe. Sipas rezultateve të hulumtimit të Institutit të Shkencave Sociohumane për hulumtuesin Jordan Shishovski, për të pasur demokraci më të madhe në kuvent, do të jetë nevojshme që Maqedonia të bëhet një njësi zgjedhore, të ketë lista të hapura dhe të lehtësohen procedurat për formimin e partive politike. Në këtë mënyrë do të lehtësohet qytetarëve dhe partive të vogla për të qenë pjesë e kuvendit. Me procedurë të shkurtuar sillen ligjet kur ka tërmet. Kur votohen 70% të ligjeve në procedurë të shkurtuar, atëherë është e qartë se kuvendi paraqet vetëm makinë për të votuar. Dhe gjithë kjo paraqet vetëm në shkrim të asaj që dikush ka thënë nga qendra partijake. Lumtimet e qendrës për studime thonë se pushteti ekzekutiv kontrollon gjyqet dhe kjo bën gjyqet të jenë jo transparente dhe jo të besueshme për qytetarët. Qytetarët kanë votuar transparencën e prokurorisë publike me notën 2. Ekziston një ndikim i madh politik. Ekziston problem me drejtsinë selektive veçanërisht për raste të cilat janë politikisht sensitive. Ekziston mungesë e përgjegjësisë nga ana e prokurorive. Kualiteti i drejtsisë është problematik dhe transparenca duhet të rregullohet. Hulumtimi është bërë gjatë muajit dhjetor të vitit të kaluar dhe në janar të këtij viti. Hulumtimin e ka financuar ambasada e Britanisë.